E falenderojm Perëndin sepse gjërat i kanë ndarë kaq bukur, kaq mirë, sa çdo njeri qëndron në vendin e tij. Lavdi Zotit. Bibla është e shkruar shumë vite përpara, është një libër i cili për shumë njerëz, miliarda njerëz, nuk e di numrin, është bërë arsye shpëtimi. Dhe e thot dhe Bibla që luma e njeri që shpreson, thot, të këzoti, sepse ai që shpreson dhe mbështetet të këfjale përëndis, nuk do të rëpërot në përjetësi. Në përjetësi nuk do të rëpërot. Lavdi Zotit. Çfarë ndodh njeriu kur merr fjalën e Perëndisë dhe lexon? Çfarë ndodh? Pa kuptuar, pa vënë re, njeriu që e merr fjalën e Perëndisë dhe nisën dhe lexon dhe e beson që autori e këtij libri është shpëtimtari i tij, nisën dhe vepron në jetën e tij, në zemrën e tij. Nisën dhe e çliron. Nisën dhe aty ku është i mërzitur, aty ka mërzitje, nuk ka shpresë. Aty ku njeriu ka humbur çdo lloj shpresë, aty vjen fjala e Perëndisë dhe jep shpresë, lavdi Zotit. Dhe jo vetëm jep shpresë, apostoli Paul thot diçka shumë bukur që më pëlqen, që unë nuk kam turp për ungjillin e Jezu Krishtit. Pse? Sepse është fuqia Perëndisë tek ai që e beson. Tek çdo njeri që e beson. Është fuqia Perëndisë. Dhe fjala Perëndisë, vëllezër e motra dhe shoqe, të gjithë ju që na dëgjoni, fjala Perëndisë është vepruese, është e gjallë. Perëndia nuk është si ai gjini që sa hapë mbyll syt ose do bëjnë diçka magjike që të duket edhe të gjithë të mrekullohen. Aleluja. Lavdi Zotit. Fjala Perëndisë është e urtë, ka paqe. Nuk vjen kështu mbretëria Perëndisë to që të shikohet, që është atje, është atje, por mbretëria Perëndisë vazhdon nga zemra jonë. Aty do ta shikojmë mbretërinë Perëndisë. Do shikojmë me fjalë që njeriu, jeta njeriu nisën dhe ndryshon. Jo dhe ndryshon, por pa kuptuar, ngrit në mëngjes, ka orek që tjetoje. Ngrit në mëngjes, është i gëzuar, është i qeshur, ka shpres. Atje ku kishte vështirësi me burin, me gruan, me fëmit, tani shikon problemin që ka në jetën e ti me një sy tjetër ndryshe. Çfarë ka ndodhur? Është kjo vëllezër dhe motra dhe miq, ato që thamë që më përpara, që fjale Perëndisë nisën dhe vepron në jetën e ti. Nisën dhe vepron. Nisën diçka brënda ato granazhet e zemrës, nisën më mi fjalë të vajisen dhe nisën të marrin përpara. Të ketë shpresë, të ketë dashuri, lavdi Zotit. Dhe siç thash më përpara, më fjalë që ne nuk themi që kemi vetëm ne të vërtetën, ne jemi njerëz të thjeshtë, flas për veten time. Njerëz që punojmë në punën tona, atje ku çdo njeri mundet, nuk jemi ndonjë organizatë, nuk paguemi nga dikush, por lavdi Zotit, na ka mëshiruar Perëndia, na ka dhënë shëndetin, punojmë me duart tona. Dhe jo vetëm kjo, por kjo është dhe ajo krenaria jo që predikojmë Biblën pa para, lavdi Zotit. Ato që thonë dhe apostoli Paul, që unë thot nuk vura pesh as një kishe të më ndihmoje ekonomikisht, por çfarë ndodhi? Thot e predikova ungjillin e Jezu Krishtit pa para. Dhe është i luma i njeri që e predikon ungjillin e Jezu Krishtit pa para. Shpërblimi i tij do jetë i madh. Dhe jo vetëm kjo, por do dëgjoja të ditë të lumtët, besnik dhe shërbëtor i mirë, në të paktën ti qëndrove besnik, unë në shumë tani do të vë, lavdi Zotit. Dhe Krishti thot që unë vi shumë shpejt, dhe jo vetëm vi shumë shpejt, por shpërblimi është me mua dhe do shpërblej çdo njeri
të cilin më me fjalë ka punuar, është lodhur, ka hedhur mund për fjalën e Perëndisë, sepse fjala e Perëndisë ka mund. Nuk është kaq e thjesht. Disa njerëz që shikojmë apostujt, lënë familjet e tyre, disa nuk u martuan, siç ishte Barnaba dhe apostulli Paul, siç ishin dhe shumë të tjerë njerëz që dhanë jetën e tyre tek Krishti, dhe jo vetëm kjo, por u lavdrua dhe emri i Zotit me ata dhe Perëndia bëri mrekullira në jetën e tyre dhe falenderojmë Zotin sepse ne sot jemi të bekuar që kemi fjalën e Perëndisë të përqendruar, kemi një libër të cilin mund ta lexojmë në çdo moment dhe jo vetëm kjo, por edhe teknologjia sot mbanti internetit, e kemi në celular, e kemi në laptop, e kemi ku duam ne, është kaq e pasur fjalë e Perëndisë dhe çdo njeriu që don mund ta gjejë në çdo moment lavdi Zotit. Në çdo moment mund ta gjejë. Dhe nuk mjafton kjo vlezër, por do them edhe një realitet të hidhur. Fjala e Perëndisë është kaq e pasur sot, mund ta dëgjojmë gjithkund, por njerëzit janë kaq të mërzitur, kaq me probleme, kaq pa dashuri, në vend që njeriu të jetë i bekuar, të jetë më i shenjtë, të jetë më i urtë, më i kulturuar, njerëzit sot janë më shumë probleme psikologjike, psiqike, dhe e falenderojmë Zotin që, si që thame, fjala e Perëndisë është e vetmi ajo që mund të na çliroje. Dhe dëshiroj nga zemra që ti që na dëgjon, ose dikush që është i mërzitur, të bëj një lutje të vogël aty ku gjendet dhe të thoje që Jezu Krishti, dhe të dëshmoje pastaj që Jezu Krishti më dëgjoj dhe më çliroj. Lavdi Zotit. E falenderojmë Zotin vëllezër për dashurinë e tij dhe për fjalën e tij dhe do doja që të ndaja ca vargje me ju nga psalmi 103. Për këto që donë që të nëndjeke. Psalmi 103. Beko shpirti im Zotin dhe të gjitha ato që janë tek unë të bekojnë emrin e ti të shenjtë. Beko shpirti im Zotin dhe mos harro asnjë nga të mira që ka bërë. A i falë të gjitha paullësitë e tua dhe shëron të gjitha sëmundjet e tua. Shpengon jetën tënde nga shkatërimi dhe kurorëzon me mirësi dhe dëmshuri. A i ngop me të mira gojën tënde dhe të bën të ri si shqiponja. Zoti vepron me drejtësi dhe mbron çështjen e të shtypurve. A i tregon Mojsiut rrugën e tij dhe bijve të Izraelit veprat e tij. Zoti është i mëshirshëm dhe zemërbut, i ngadalshëm në zemërim dhe i mall në mirësi. Ai nuk grindet për jetë dhe nuk e ruan zemërimin gjithnjë. Ai nuk na trajton siç e meritojnë mëkatet tona dhe nuk na dënon në bazë të fajeve tona, sepse sa të lartë janë qiejt mbi tokën, aq e madhe është mirësia e tij ndaj atyre që kanë frikë prej tij. Sa larg është lindja nga Perëndimi, aq shumë ai ka larguar nga ne fajet tona. Ashtu thotë si një baba është i mëshirshëm me bijtë e tij, kështu është i mëshirshëm Zoti me ata që kanë frikë prej tij. Sepse ai e njeh natyrën tonë dhe nuk harron që ne jemi pluhur. Ditët e njerëzit janë si bari, a i lulëzon si lulja fushës. Në qovë se era i kalon sipër, a i nuk është më dhe vendi ti nuk njihet më. Por mirësia Zotit vazhdon nga përjetësia në përjetësi për ata që kanë frikë për ti dhe drejtësia e ti për bitë e bijive, për ata që respektojnë beslidin e ti dhe mbajnë në mëndje urdhrimet e ti për ti zbatuar në praktik. Zotit e ka vendosur fronin e ti në qiej dhe mbërterimi i ti sundon bëgjithë shka. Bekoni Zotin ju, engjujt e ti të pushtetshëm dhe të fortë, që bëni ato që thot ai, duke ju bindur zërit të fjales e ti. Bekoni Zotin ju tërë ushtrit e ti, ju tërë ministrat e ti, që zbatoni vullnetin e ti. Bekoni Zotin ju të gjithë
ju të gjitha veprat e ti në të tërë vëndet e sundimit e ti, shpirti im beko Zotin, lavdi Zotin. Psalmi Davidit, një njeri me përvoj, një David i cili ishte, thot Bibla, një njeri i cili kishte zemrën e ti si pas zemrës së Perëndis. Dhe vetë Perëndia me gojën e ti dhe na haruan fjala Perëndis, si që ne besojmë që fjala Perëndis është e shkruajtur më anë të frymës së shenjtë, dhe na haruan dhe thot që vetë Perëndia gjeta, thot Davidin, birën e Jeseu, zemër si pas zemrës time. Një njeri të cilin është i gatshëm të bëjë gjithë vullnetin tim. Nuk është si ai dembeli që qëndron aty dhe mërzitet, si që ishën ato dy bitë që ju tha jati tyre që të venë në arë, dhe njeri tha po atë unë do vete, kurse tjetëri tha nuk do vete. Dhe ai që tha nuk do vete, nuk vajti fare, dhe ai që i tha të ati që unë nuk do vete, ai vajti dhe thot fjala e Perëndis që kush bëri të drejtën, lavdi Zotit. Shpeshherë dhe ne kështu ngjasojmë me njerëz të tillë. E falenderojmë Zotin me fjalë për fjalën e shkruajtur, sepse po mos të ishte fjala e shkruajtur, nuk do kuptonim se si është Perëndia. Lavdi Zotit. Dhe Davidin e shikojmë vëllezër dhe motra, miq, që është i gatshëm të bëjë gjithë vullnetin e Perëndis. Dhe shikojmë Davidin e vogël, atje me përvojë, me Perëndin, atje ku ruante baktitë të jatit, atje ato delet e tje, e thërret jati dhe i thotë që David, hajde të vesh të qosh ca ushqime vëllezër dhe tu që janë në luftë. Në Izrael, në atë momente, kishte një problem, ishte ngritur Goliadi, i cili kërcënon të ushtritë e Zotit, dhe jo vetëm i kërcënon të, por i ftonte në dy luftim, kushdo që të vije, dhe nëse me mund, lavdi Zotit, do fitoj betejen. Por nëse unë ju mund, kam për të fituar betejen. Dhe jo vetëm atë, ju du jeni slavët e mi, lavdi Zotit. Dhe e shikojmë vëllezër që ishte një problem serios për popullin e Perëndis. Sauli vetë mbreti, që ndronë dhe aty, me gjithë se ishte një kokë, thot me i larë se të gjithë të tjere, i trembur, i mërzitur, në një rrugë mosdalje, çfarë do bëjmë tani? Dhe Davidi, si që ishte i përullur, me përvoj, plot me fjalën e Perëndis, plot me bekimet e Zotit, vete për të takuar vëllezërit e tij, për t'ju dhënë ato pak ushqime që kishte dhënë jati, dhe e shikojmë vëllezër që sa i shikon, pyet vëllezërit e tij, çfarë ka ndodhur? Kush është ai, thot, që shan ushtritë e Zotit? Kush është ai pa rreth prerë, lavdi Zotit? Do thonim ne sot tani vëllezër që kush është ai mëkatar, ai njeri që i kundërvjet kishës së Krishtit? Kush është ai njeri që e vuri me bitë Perëndis dhe u lumturua? Kush është ai vëllau ose motër i cili u kundërvua ty, jetës tënde, familjes tënde, nëse ti qëndron në shëntrim, nëse ti qëndron në fjalën e Perëndis? Kush është ai njeri që do zihet me ty? Kush është ai njeri i cili do të sillet keq dhe do jetë i lumtur? Sepse nëse ti je njeri dhe mendon më të mirën për fëmijët e tu, nëse dikush i ngacmon, i godet, nëse dikush më mi fjalë, dhe falenderojmë Zotin sepse ne tani kemi dhe ligjin i cili mund të vemi dhe të kërkojmë të drejtat tona, lavdi Zotit. Nuk është se ne tani marrim armët dhe zihemi dhe vrasim dhe bëjmë, jo. Lavdi Zotit, kemi ligjin, por si fillim kemi Perëndim i cili thotë është kush ju ngacmon juve, është sikur ka vënë gishtin e tij në bebën e syrit të tij, lavdi Zotit. Dhe falenderojmë Zotin që Davidi plot me fjalë thotë, çfarë është ai njeri? Kush është ai? Kush është ai? Dhe vëllezërit e tij thanë, pusho ti, ti je i vogël, ti nuk din, lavdi Zotit. Dhe e shikojmë vëllezër që Davidi këmbgul,
Davidi vëllezër ka një zemër si të Luanit. Është i gatshëm të bëjë gjithë lumetin e Perëndisë, të vdesë akoma. Jetën e tij nuk u llogarit që të ndjekë Perëndin. Dhe Davidi nisën dhe ju tregona që unë patë një problem. Kur unë atje po ruaja të delet e babai tim, erdi Arusha, erdi Luani dhe e mora delet e mia mbrapa, sepse Perëndia ishte me mua. Kështu dhe këtë njeri, Perëndia mu ma ka dhënë në duart e mia. Falenderojmë Zotin. Shikoni vëllezër që besimi mund t'i thojë këtij maje malit ik në det. Lavdi Zotit. Kush është kjo maje mali? Është problemi jot, problemi im, vështirësia që i kemi në jetë. Me anë të lutjes vëllezër çdo gjë e ka përcejmë. Me anë të lutjes, me anë të besimit. Dhe ne duhet që të besojmë vëllezër sepse ne nuk mund t'i pëlqejmë atë qiellor nëse ne nuk besojmë. Dhe nuk duhet që të jemi si ajo dallga e detit, e cila më me fjalë vetë lart poshtë, nuk duhet që të jemi të lëkundur, por duhet që të besojmë lavdi Zotit. Dhe Davidi më me fjalë këmbgul dhe pan që kishte zemër dhe i dhanë gjithë atë armatimin e Saulit. I dhanë armatimin e Saulit dhe i thanë, dakor, ikti, luftosh për ne. E mori ai veshë armatimin e Saulit, ishin kaq të rënë sa nuk mund nëse do të, a ishin një djalosh, i ri, i njom, thët Biblia, dhe nuk mund të ecte. Dhe shikojmë vëllezër që e dhanë brapën stolin, armatimin, dhe vajti tek lumi, atje vëllezër ku është fjala pashtershme, prandaj njeriu që është i pagzuar me frymën e shenjtë, duhet që të mbushet me frymën e shenjtë, merr tre gurë të rrumullak, të cilët për ne është fjala e Perëndisë, janë rreshtat në kohën e duhur, që vjen fjala e Perëndisë dhe na rikujton, dhe me atë llastikun e tij, me atë shkopin vete, dhe i paraqitet përpara Goliathit. Dhe Goliadi, çfarë i tha? Çfarë jam unë, thotë? Qen jam, që po më ndjek. Davidi vëllezër nuk kap diskutim më të, por i thot që Zoti ty të ka dhënë në duart e mia. Dhe merr atë gurin vëllezër, e vënë në llastiqet e tia dhe e godet në lulet e ballit, lavdi Zotit. Me një të goditur, sa fuqi ka fjala Zotit, sa fuqi ke brënda tejet. Nëse banoni fort brënda teje, mos ke shfrik. Dhe Davidi këta kishte kuptuar. Prandaj dhe shkruan këtë psalm. Beko shpirti im Zotin dhe të gjitha ato që janë tek unë të bekojnë emrin e tij të shenjtë. Beko shpirti im Zotin dhe mos harro asnjë nga të mirat që ka bërë. Lavdi Zotit. Është një përvojë jete. Davidi ka jetuar me Zotin. Po jeton, po shijon Perëndin, ka përvoja frymërore. Dhe ne të gjithë tani thirremi që të kemi përvoja frymërore në jetë. Jo të jemi të ngathët, të ngadalët, njerëz që jemi në emër të krishterë, sepse me keqardhje them, lavdi Zotit, jo se ne jemi më të mirë se ata, dhe ne aty ishim, dhe unë kështu thoja, jam katolik, duke mos ditur më një fjalë që nëse jam katolik, kam dhe detyra, kam përgjegjësi për para Perëndisë. Nëse them, jam i krishter, kam përgjegjësi për para Perëndisë, lavdi Zotit. Dhe falenderoj Zotin që do lexojmë më poshtë, sepse ai thotë është i mëshirshëm, zemërbut, i ngandalshëm në zemrim. Dhe i madh thotë në mirësi, lavdi Zotit. Ai nuk na jep vëllezër dhe motra sipas paullsisë tonë. Nuk vjen me shpejtësi që të na godaset, të na marret, na hedhe në përjetësinë në humbje. Jo, e dina e kupton që ne jemi njerëz, jemi pluhur, jemi nga dheu. Dhe ai që e krijoi këtë krijesë që është njeriu, është vetë Perëndia. Dhe
ashtu si që është Perëndia, Ati, Biri dhe Fryma Shenjtë, Trinitet, shtu është dhe njeriu, më mi fjale, është trupi, shpirti dhe fryma. Tek Zanafila thot më mi fjale që e krejoj njeriu si pas shëmbëltyrës e ti. Dhe tha, ashtë të bëjmë, thot, një njeri si pas shëmbëltyrës son. Dhe shikojmë që fryma Perëndis sile, thot, në për këtë botë, sepse kishte ersirë, lavdi Zotit, dhe shikojmë se si u krijua dhe bota. Pra, fryma jon, vëllezër dhe motra, do shkojë tek Ati qiellor, tek Perëndia, ky trup i cili ne e themi mish, kjo do kthehet në tokë, në dhe, sepse nga atje ne u morëm, por ai që do qëndroje në gjyq, ose do qëndroje në përjetësi, është shpirti njeriu, lavdi Zotit. Dhe Davidi këtë ka kuptuar, e ka kuptuar, bekoj o shpirti im, thot, Zotin, shpirti njeriu të është ai që qan, që mërzitet, ai që gëzohet, nuk është kyt mishi, është ai njeriu i brëndshëm, ajo zemra brëndshme, nuk është kjo zemra që bën tik-tak, që bën ato rrahje, por është njeriu i brëndshëm i cili gëzohet kur dëgjon fjalën e Perëndis, gëzohet, nuk rron njeriu vetëm me bukë, ja unë tani po të ha, mund bën 200 kile, 300 kile, ti, ose tjetri tjetri, por shpirti njeriu nuk gëzohet, vëllezër dhe motra. Nuk rron njeriu vetëm me bukë. Ti japësh atje bukë, ushqimet më të mira, si shikojmë atje tek Danieli që lexojmë. Çfarë i tha ai, ai përgjesi atje? Dhe i tha që do hani nga më të mirat e mbretit. Dhe Danieli kishte vendosur në zemrën e tij bashkë me tre djem dhe tha që të lutëm na provo, ne nuk duam që të ham nga ushqimet e tuaja, por atë që duam, të ham nga ato që ne dim dhe ato që duam. Të ham në fjalë, ushqimin e Perëndis, fjalën e Perëndis. Dakor, tha, do ju shikoj për 10 ditë, dhe vërtet është vëllezër dhe motra, që kur kaluan 10 ditë, ato ishin më të shëndosh, më të bukur, më të pashë, më të ndryquar nga të gjithë të tjerat. Lavdi Zotit. Shikojmë vëllezër që njeriu nuk rron vetëm me bukë. Jozeu tu naviut i tha fjala Perëndis diçka, i tha. I tha që basi kishte vdekur Mojsiu, vjen Perëndia i flet, sepse gjithmonë Perëndia njerëzit e tij i drejton, ju flet, dhe i foli dhe i tha që si që isha thot me punëtorin tim më Mojsiu, kështu do jem dhe me ty. Por, të kjo por vëllezër, do që gjithve ne të na interesoje. Por, nëse ti thot këtë libër të këti ligji e merr në duart e tuaja, nisëm e lexon, e studion, dhe nisën e vën në praktik, atëherë thot ti do nisësh të sillesh me logjik. Do sillesh me logjik dhe do jesh i urtë dhe unë atëherë do jem me ty, lavdi Zotit. Nuk imagjinohet njeriu i cili don të quhet krishter të mos marrë fjalën e Perëndis, ta lexojë dhe ta vëjë praktik në jetën e tij. Ne nuk mundemi nga vetja, por ai që do jetë ndihmi si jot, ai që do të ndihmojë ty dhe mua, do jetë vetë Perëndia. Ku banon Perëndia? Në tempuj që është ndrequr me duar? Jo, jo aty. Nuk jeton Perëndia në një vend të caktuar, por Perëndia banon në zemrat e përulura, tek njerëzit ata me katar që janë pënduar, dhe janë përulur dhe kanë pranuar Jezu Krishtin si një shpëtimtar, vjen Perëndia dhe banon. Prandaj ne trupin ton nuk mund ta marrim, ta çojmë atje ku vete bota në kurvërim. Të pije cigare, të pije pije, të dehet, të sillet me marrëzi. Trupi jon, vëllezër dhe motra, është tempulli i Perëndis që banon brenda nesh fryma e Shenjtë. Aleluja. Lavdi Zotit. Ja, kjo është tempulli i Perëndis.
i cili nuk është ky tempull i jon, nuk është më një fjalë i bërë nga një duar njeriu, por vjen vetë Perëndia dhe e pastron. E pastron si? Me fjalën e Perëndisë. Ai është ai uji i pastër që Perëndia vjen dhe e shpërlan njeriu brenda me fjalën e tij, lavdi Zotit. Dhe shikojmë vëllezër tek treshi rresh që ai thot fal të gjitha paullësitë tua dhe shëron të gjitha sëmundjet tua. Sa serioze është fjala e Perëndisë? Nuk duhet të tallim me fjalën e Perëndisë. Nuk duhet ta marrim diçka të lehtë. Nuk duhet të themi çfarë po thot ai ose ky çfarë po dëshmon, jo për mua. Base nuk thoni, por dikush tjetër. Çfarë thot ky? Shiko çfarë thot fjala e Perëndisë. Ai fal të gjitha paullësitë tua dhe shëron të gjitha sëmundjet e tua. Aleluja. I shëron. Fal paullësit. Kaq shumë thot e deshti Zoti botën, sa dha birën e tij të vetëm, kushdo thot që të besoj tek ai, të mos humbase, por të ketë jetën e përjetshme. Aleluja. Dhe ai thot me një fjalë që vjen të kun, nuk do ta ndjek thot fjala Perëndisë, por do e hap derën dhe do darkoj më të, lavdi Zotit. Dhe në Krishtot nuk vjen, por ikën thot nga vdekja në përjetësi, lavdi Zotit. E falendrojmë Zotin për fjalën e Perëndisë që është ngushëlluese në jetën tonë. Na ngushëllon, na jep shpresë, na jep kurajo që të vazhdojmë. Problemet e kësaj jetë janë të shumta, po të garantoj diçka, që kudo që të jesh, dhe para të kesh, dhe pasuri të kesh, çfarëdo që të kesh, po nuk pate Perëndinë në zemrën tënde, nuk do jesh asnjëherë i lumtur. Dhe shikoni vëllezër dhe motra që problemet më të shumta, psikologjike, psihike, vetvrasjet më të shumta ku ndodhin? Në vendet e zhvilluara. Në vendet e zhvilluara. Atje, pse, sepse njerëzit i kan mbaruar të gjitha, nuk din çfarë të bëjnë, nuk din ku të shpenzojnë paratë e tyre, nuk din çfarë të bëjnë më, lavdi Zotit. Dhe shikon një njeri që është i varfër, me familjen e ti, vetet e kara, mbjell, punon, prashit, lavdi Zotit, akoma edhe një ndërtues, një shofer, një zanat i thjesht, është i lumtur me familjen e ti, me fëmijët e ti, ka shpresë, ka gëzim, lavdëron Zotin, lavdëron Zotin për ato që ka, dhe falenderojmë Zotin që atë duam, vëllezër, besoj, në jetën tonë kemi kuptuar që nuk na pasuron kjo pasuri, por na pasuron fjala e Zotit, të cilit këtë pasuri që ne do mbledhim që tani për në qiell, është ajo që as krimbi thot nuk hyn, as ndryshku nuk e ndrysh, por qëndron në përjetësi, lavdi Zotit. A i falë gjitha paullësitë tua, qëfar ke bërë njëtën tane? Nëse dëgjon për herën e parë, unë kështu, i falë, kështu thoja unë t'i afrohem atë qiellor, jam shumë me katarë, si t'i afrohem unë Zotit, si t'i afrohem? Dhe më thonë dhe a i vlaj që më dëshmonde për Krishtin, provoje më thonë dhe. Mos të kesh një tillë mendim nëse ti nuk e provon. Po si ti afrohem, unë jam me katara. Ati qiellor është i shenjë. Si ti afrohem unë? Bëje provë më thonë dhe. Bëje provë. Dhe e vërteta është që e bëra provë. Vajta të këdhoma im atje, ku isha, u gjynëzova të që kisha dëgjuar, u gjynëzova, kërkova Perëndin, prezencën e ti, thashë o Zot, nëse më të vërtet je i gjallë, nëse më të vërtet fal, siç më tha i njeri, nëse më të vërtet ti i pastron mëkatet, unë pendohem dhe të kërkoj si shpëtimtarin tim dhe të vish në jetën time. Unë më thuash, ndodhi atë natë, nuk di, nuk maj men, nuk maj men, por atë që mbaj mën, është që çdo ditë që unë gjynëzohesha, diçka ndjeje që ikte nga sipër meje.
atë peshën, atë peshën e rënë, atë peshën e mëkatit, vëllezër. Atë ndërgjegjen, atë që na ndërgjegjëson brenda, atë që nuk mund ta harrojmë asnjëherë. Çfarë bëra ti? Çfarë bëra ti? Kur i volla ti? Kur i fola keq ati? Lavdi Zotit. Kjo është pesha mëkatit. Pse? Sepse shpirti, siç thamë në fillim, nuk rron vetëm me bukë, por njeriu i brendshëm që ti nuk din çfarë ka mund, asun çfarë ke ti brenda teje, por Perëndia i njeh mendimet tona, i njeh ato që ka zemra jonë, ato që ruan zemra jonë, ato smirën të keqen, ato që don ti bësh keq tjetri, e din Perëndia. Prandaj, këshilla ime dhe besoj e çdo vllajt dhe motër që është i ndërgjegjshëm është që pendohu, lerja parën e mëkatit, gjunjëzohu aty ku jetë e dhoma jote, kërkoje prezencën e Zotit dhe do vije në jetën tane. Dhe jo vetëm do vije, por do të rilinde, do të bekoje dhe do të shumoje shumë, me shumë bekime dhe do të çliroje. Dhe nëse ti dëgjon, nisën dhe dëgjon fjalën e Perëndis, do të të shëroje, ashtu si thotë këtu. Lavdi Zotit. Fjalë e Perëndis është shërim, kështu thotë tek fjalët e urta. Shëron nervat. Nëse ke nerva, lexo fjalën e Perëndis. Gjunjëzohu 2 minuta, 5 minuta, sa mundesh ti. Jepja zemrën Krishtit. Thuaj, o Zot, të lutem, me falë dhe mua. O Zot, të lutem, me shëro dhe mua. Dhe do shikosh që Zoti është i gatshëm në ndihmë, është i gatshëm që të falë njeriu, është i gatshëm që ta shërojë njeriu. Pse? Sepse ai është krijuesi i trupit tënd dhe trupit tim. Ai e din çfarë ka nevojë shpirti jot. Thjesht pendohu. Pendohu me komshin tënd. Pendohu me vllahën tënd, me motrën tënde, me fëmijët e tu, pendohu me burrin tënd, që është gjë më e rëndësishme. Ne që jemi çift, jemi të martuar, duhet që të pendohemi, ta gjejmë njëri tjetrin. Pendohu, kërkoj falje. Ma unë do përulem, s'ka problem. Përulu ti. Ti do bekosh më shumë se ai që nuk u përule. Ti do marrësh më shumë bekim. Dhe kështu shkojnë gjërat, vëllezër dhe motra, në jetën frymërore. Kush përulet i pari bekohet më shpejt, më shumë. Lavdi Zotit. Dhe gjunjëzohu dhe do shikosh që dhe mëkatet do të falen dhe do ndjesh një lehtësim brenda teje dhe do shërohesh, lavdi Zotit. Çfarë është e pamundur për Perëndin? Çfarë mund ta ndaloje Perëndin, lavdi Zotit? Asgjë nuk mund ta ndaloje që ty dhe mua të bekojmë. Kërkush nuk mund ta ndaloje. Kërkush nuk ka pushtet mbi Perëndin. Lavdi Zotit. Dhe vazhdojmë me poshtë, vëllezër, se dhe koha kalon, thot, shpengon jetën tënde nga shkatërimi dhe të kurorëzon me mirësi dhe dhe mëshuri. A i ngop me të mira gojën tënde dhe të bën të eri si Shqiponia, lavdi Zotit. Njeriu që ka probleme halle, mërzitje, e vërtetë është që është gjithmonë kokulur, i mërzitur, nuk është i lumtur, dhe nëse qesh në qik, qesh me një fjalë sa për atë moment, është një qastit, lavdi Zotit. Por ja çfarë premtimi na jep fjala Perëndis, që unë thot, do të kurorëzoj me mirësi, me dëmshuri, do të shpengoj jetën tane, do të çliroj me një fjalë nga shkatërimi, nëse ke probleme me burrin, nëse ke probleme me gruan, nëse ke probleme me fëmijët, çdo lloj problemi që ti të kesh, Perëndia është i fuqishëm, mundet të të çliroje, mundet të të ndërtoje përsëri. Ai është ndrejtësi i shëmbjeve të jetës tane. Ai mund të ndërtoje jetën tënde nga fillimi. Mos e harro këtë. Mos u zhgënjen jetën tane. Gjithmonë do të kesh shpresë. Do të kesh shpresë tek fjala gjallë që është Bibla e Jezu Krishtit. Aleluja. Dhe thotë tek përsëri tek fjalët e urta, nëse thotë Perëndia nuk ndërton, thotë, qytetin, nëse nuk e ruan qytetin, është e kotë, thotë, ato që e ruajnë. Nëse Perëndia nuk e ruan qytetin,
është e kodë ato që e ruajnë. Nëse Perëndia nuk e ndërton shtëpinë, është e kodë ato që e ndërtojnë. Pra, midis çiftit duhet një i tret i cili është Jezu Krishti, lavdi Zotit. Dhe martesën vëllezër dhe motra e bekoi vetë Perëndia në kopshtin e Edenit. Pra, atë që Perëndia e bashkoi, njeri mos ta ndaje. Pra, ne të kemi shumë kujdes, familjet tona, fëmijët tanë, që po mos jemi të kujdesshëm, është gati armiku i shpirtit me gjithë ato gjërat mishore të botës që mund t'i ofroje dhe mund t'i humbasim në përjetësi lavdi Zotit. Familjen tonë si sytë e ballit, fëmijët tanë si sytë e ballit, me shumë dashuri, me përulësi, me shumë lutje tek Perëndia, të agjerojmë lavdi Zotit dhe do shikojmë që Zoti do ndërhyje, do veproje në jetën tonë. Aleluja. Zoti vepron me drejtësi dhe mbron çështjen e të shtypurve. Na çfarë bën Perëndia? Do japë drejtësi. Mos u nxito, mos kërkoj drejtësinë. Mos u nxito, do t'japë Perëndia drejtësi. Njerëzit mund thonë që ti me kryqën dorë do vesh, po me kryqën dorë do vete. Sepse ai që më mbron është i plotfuqishmi. Aleluja, lavdi Zotit, dhe thot më poshtë, a i nuk nga trajton si që meritojmë me katët tonë dhe nuk nga dënon në bas të fajeve tonë, sepse sa të lartë janë qjetë mbi tokën, a që madhe është dhe mërësia ti ndaj atyre që kanë frikë për ti. Sa largë është lindja nga Perëndimi, a shumë i ka larguar nga ne fajet tonë, lavdi Zotit. Na, njëri që pëndohet, është i laqi tani, mere këtë ilaç, mere, ju themi njerëzve, mere Biblën, lexoje, kërkoje, e di unë thot Biblën, e di unë thot Perëndin, e, ku të më thush, tani unë s'kam kohë, kemi dëgjuar, besoj të gjithë, janë të drejt, gjëndën të drejt me një fe që kanë, me një emër, por në qiell ju garantoj, që nuk do shkojnë fet, nuk do shkojnë emrat, por do shkosh ti fizik dhe unë fizik, do shkoj njerëz të pënduar, njerëz me katarë që janë pënduar, dhe ja ta një rastje, sa është largë lindja dhe Perëndimi, aqë shumë i ka larguar nga ne fajet tona, me katet tona, dhe i merë dhe i helë në thëllësit e detit, dhe nuk i mban mend ma, dhe njeri që pëndohet dhe pakëzot në mërë të Jezu Krishtit, për faljen e me katëve, dhe një njeri i ri, një ndërtesë e re në Krishtut, apostoli Paul dhe Kromagët, lavdi Zotit. Atë duhet të bëjmë dhe ne, të pendojmë dhe të pakëzohemi në emër të Jezu Krishtit, në emër të Atit, të Birit dhe Frymës së Shenjtë, lavdi Zotit, për faljen e mëkateve, atë që u tha Pietri tek veprat e apostullëve, lavdi Zotit, kur ato dëgjonin fjalën e Perëndis dhe than, çfarë të bëjmë tani vëllezër? Dhe Pietri u foli me fuqinë e Frymës së Shenjtë. I tha, pendohuni dhe kthehuni dhe pakëzohuni në emër të Jezu Krishtit për faljen e mëkateve. Lavdi Zotit. Ditët e njeriu janë si bari, kalon shumë shpejt vitet. Kujtoju kur ishte 15 vjeç, 15 vjeçe, kur u bëri 20, kur u bëri 25, në atë moshë që je tani, sa shpejt kaluan vitet, lavdi Zotit. Aleluja. Ato shikoj edhe unë me fëmijët e mi, rritin shumë shpejt. Dhe unë them kur bëra 42, shumë shpejt, si një mëndje, një mendim është jeta jonë, lavdi Zotit. Dhe ikën, thot, dhe kalon, thot më mi fjallë, jeta jonë. Dite njëri në si barje që del për një muaj, dy muaj dhe thahet, kështu është jeta njëri ju. Dhe a i lulëzën si lulja fushës, në qovë se era i kalon sipër, a i nuk është më dhe vendit ti nuk njihet më. Kalojnë kohrat, stinet, deformohet toka. Ato ashtu është dhe njeriu. Lind, rritet dhe ikën, vjen brezi tjetër. Lavdi Zotit, shumë ti dhe unë, një dy brez do kujtohemi. Pastaj, ashtu si që janë stërgjyshrit e mi, katragjyshrit e mi, që nuk i një fare, nuk e dhja semra. Kështu është jeta njeriu. Por ajo që thot më poshtë, por mërësia Zotit thot, vazhdon nga përjetësia në përjetësi, për ata që kanë frikë për ti dhe drejtësia ti, për bitë e bive,
lavdi Zotit, do shikosh frut frymëror, do të bekoje ty, do bekoje familjen tënde, do bekoje fëmijët tuaj, do bekoje fëmijët e fëmijëve të tuaj, lavdi Zotit. Nëse ata qëndrojnë dhe fëmijët e fëmijëve të atyre, do shikosh në përjetësia ditë dhe do të prezantohen si fëmijët e tu, do ta shikosh të, lavdi Zotit. Ky është premtimi i Perëndisë. Që do bekosh ti, familja jote, fëmijët e fëmijëve të tu, aleluja, lavdi Zotit. Dhe Zoti thot, për ata që respektojnë beslidhjen e ti dhe mbajnë në mendje urdhrimet e ti për t'i zbatuar në praktik. Kjo është tani. Mos jemi si ai njeriu që vajti për para pasqyrës, vajti për para pasqyrës, pa u vetën e ti, është i pasër apo jo, iku më për te dhe harroj si si ishte. Por ne duhet që çdo ditë të shihemi në pasqyrë. Pasqyra është fjala e Perëndisë, lavdi Zotit. Ai është pasqyra e shpirtit tonë. Aty shikojmë dhe kontrollojmë vetët tona, jemi në binar apo jo? Jemi në rrugën e duhur apo jo? Fjala e Perëndisë është si ajo llamba thotë që ndriçon thotë në errësirë. Kjo është fjala e Perëndisë. Si ajo llamba që ndriçon në errësirë, lavdi Zotit. Dhe duam vëllezër që të jetojmë në dritë. Sepse ne jemi njerëz të Perëndisë, njerëz të rilindur, njerëz që e kemi kundërshtuar këtë botë dhe nuk ecim sipas dëshirës dhe mishit, por ecim sipas vullnetit të Zotit dhe me hirin e Tij ne jemi fitimtar sepse ai fitoi. Aleluja. Lavdi Zotit. Dhe Zoti thot ka vendosur fronin e Tij në qiell. Dhe mbretërimi i ti sundon bi gjithçka. Fronti i ti është në qiell. Ne jemi në tokë. Sa pushtet ke ti? Sa pushtet kanë ca njerëz? Vëllezër dhe motra, mos na gënjej i livu. Çdo gjë është mbi kontrollin e Zotit. Çdo gjë është nën kontrollin e Perëndisë. Lavdi Zotit. Tjetër ajo që njerëzit nuk kanë dhënë zemrën Perëndisë. Është tjetër ajo. Por çdo gjë e lejon Zoti. Dhe i themi edhe diçka. Gjithë këto sëmundje, gjithë këto uri, gjithë këto gjërat e poshtra që kanë në botë është si rezultati i mëkatit. Nuk është se është Perëndia është i ashpër. Jo, e lexuam më lart. Është mëshirë, është dashuri, por është rezultati i mëkatit. Kjo është më një fjalë mëkati bie ndesh me fjalën e Perëndisë. Është ajo muri ndarës i cili ndan njeriu nga Perëndia, por e falenderojmë Zotin që ne sot çdo njeri që kërkon emrin e Jezu Krishtit është një avokat i mirë për tek Ati qiellor. Dhe ai është ndërmjetësi i vetëm, nuk ka tjetër emër, nuk ka tjetër rrugë përveç se emri Jezu Krishtit. Lavdi Zotit. Dhe bekoni Zotin ju, engjëjt e tij të pushtetshëm dhe të fortë që bëni atë që thot ai. Duke ju bindur zërit të fjalës së tij, bekoni Zotin, ju thot, tër ushtritë e tij, ju, ministrat e tij, që zbatoni vullnetin e tij, bekoni Zotin, ju, të gjitha veprat e tij, në të tërë vendet e sundimit e tij, shpirti im, beko Zotin, aleluja. Gjithne du të lavdrojmë Perëndin, për ato që na ka dhënë, për ato që s'ne ka dhënë në koma, por do na jape, për shëndetin që kemi, por edhe për sëmundjen që do na shërojë lavdi Zotit. Sepse trupi i vëllezër është vërtet që prishet, prandaj edhe ka dhimbje. Prishet. Nëse thot njeriu jashtëm plaket, prishet. Njeriu i brendshëm ripërtërihet çdo ditë lavdi Zotit. Si ripërtërihet? Nëse njeriu lexon dhe lutet me anë të frymës shenjë, kështu ripërtërihet vëllezër dhe motra. E falenderojmë Zotin për në çdo të mirë që ka bërë dhe do bëje, mos e humb shpresën. Lavdroj Atin, Birin dhe Frymën e Shenjtë. Nuk do zhgënjesh në përjetësi. Do shikosh që Zoti është i mirë. Do shikosh vëlla dhe motër që Perëndia do t'i bie kështu gjendjen që ti ta kalosh dhe të dëshmosh që se si kaloi kjo vështirësi, lavdi Zotit. Dhe unë jam gjendur në shumë vështirësi në jetën time. Dhe falenderoj Zotin se nga gjitha ata mua më ka çliruar. Lavdi Zotit. Do vinë përsëri të tjera. Do vinë, por ne kemi një shpresë, i cila jo shpresë quhet
Jezus Krishti. Zotit ju bekoje, Zotit ju bekoje shumë, ju dhënë fuqi, mos bënim brapan, mos bënim brapan, ju lutëm në emër të Jezu Krishtit, mos bënim brapan, nëse jene dopsi, ik, gjunjëzohu, mos ki frik, nëse jene dopsi, mos thuaj që unë do ta braktis këtë betej, nëse ke humbur një betej, nuk do thuaj që ke humbur luftën, aleluja, të krishterit i lejohet të bie, por nuk i lejohet që mos të ngrihet. Lavdi Zotit. Zotit na bekoj të gjithëve, ta bekoj edhe fjalën e zemrën tonë, të lutemi edhe për mua, që Zotit na forcojë më tej dhe ta bekoj edhe atëun ton dashur Shqipërinë, të bekoj gjithë pushtetarët ton, policinë, ushtrinë, gjithë ato ministra, gjithë ato njerëz që na qeverisin, që japë mençuri, që japë hir, që dhe fjala e Perëndisë të predikohet me paqe, por edhe banorët aty vendi si quhet Shqipëria jonë, ti bekoje dhe të kenë begati dhe bekime frymërore nga qielli. Zotit ju bekoje.